Ty ndoshta nuk të shkojnë dërmend, se qieli rastësisht su mbyll, se kjo dëbor që shtroj kudo, në të vërtet, ra për ty, u projektua çdo kristal i saj në qiell të madh, diku, dhe nuk pushoi së rënja ajo, gjersa i gjeti flokët e tu. Që ti ta shkundje me një gjest, shkujdesshëm, krejt e gjithë gëzim, një natë të tërë qielli punoi me ernat në bashkëpunim. Dhe në mëngjes, i zbet ai, i ftohtë hapej madhërisht. Ndërsa shëtisnim ne të dy, në altruizmin e ti të hirtë, kam kohë të harroj shumë gjëra që nga mendja t'i nxjerr për jetë, për tragjikët e vjetër e shkreptimat do të më duhen së paku 2 vjet, dhe ndoshta po aq për Danten, për frëngjishten tokë me plazhet, po aq ndoshta gratë do t'jem duke fshirë kur muzgu do të afrohet ndërkaq, si udhëtari me peshë të tepërt, para avionit që niset pas pak, i ngarkuar rëndshëm ende, do të afrohem tek vari humbak. Nga supet, si ta heqë këtë barë, ku ta hecë këtë peshë, si, me të nuk mund të zbrezat je poshtë, por as lartë do të se lë, kurse si. I menduar gjernët qasë të fundit, nga mos thënja, nga pengu tragjik, një shenjë ndoshta të pakuptueshme, do t'ju bëj të gjithve, e do ikë.